Falënderuar përfaqësues mediave, mirë se kanë ardhur në këtë intervistë të dytë. Kërkojmë falje më së pari për mungesë hapësirës që nuk mujtë më koordinu mirë. Unë, si kryetar i ri i komunës veriore Mitrovicës, do të kem bashkëpunim më të mirë të ardhmen, sot kërkojmë falje, është dita e parë. Sot, si që dine, patëm seancën solemne të betimit të kryetarit të ri komunës Veriut Mitrovicës. Gjithashtu e përfunduam edhe procedurën apo emrimin e nën kryetarës komunës Veriut Mitrovicës, zonja Katarina Haxhanqiç. Si ekipe re, si kabinet i ri, me padurim po presim sfidat që kena mu balafaqua dhe mi kry punë të mira, punë të mrekullushme që duhen mu kry në këtë komunë. Gjithashtu i bëj ftesë, i bëj thirje, ju drejtojmë gjithë qytetarve të kësaj komune, i bëj thirje që edhe gjithashtu informoj që bashkëpunimi do të jetë shumë dinamik, shumë i hapur, një komunë transparente, një ekzekutiv transparent për të mirën e qytetarve të kësaj ane, pa kur farë dallimi etnik apo fetar. Faleminderit, edhe i kisha marrë. Nema më prevod, jo të sa. Ja pozdravljam sve građane ovog divnog opština i ja danas kao gradonačelnik već pre nekoliko minuta već smo počeli sa sastancima. Imali smo jednu gospođu u kabinet što je imala jedan problem, znači već počeli smo sa radom. Ja pozivam sve građane da dođu i da sve probleme što imaju, sve ideje što imaju slobodno sa našom novom ekipom. Mi ćemo da se trudimo da i nađemo i rešenje i da imamo jedan bolji život svi kao građani Severa Mitrovica. Hvala puno. Kryetarë tashtë e mas morën së dëtyrës, e din që kom angëzi të stafit administrativ, sot do të punoni në këtë aspekt që të shtëni kapacitetet e komunës, dhe e patët një takim me Slagja Trajkoveç nga Komiteti Serva, më nëshpa ka shumë nga të regu cilat e shenë dhe kërkesat e sojnë. Zidhja problemet me administrata, po me munges stafit, është një problem që duhet në mënyri mediate mu zidhë. Mrena ligjit, mrena kornizave ligjore, aty ku ka mungesat, do të ketë edhe konkurset reja, do të shpallën konkurset, do të plotëson gjithë hapsirat e lira. Sa i përket takimit, nuk e di, tash nuk isha dasht edhe përshkak se është një qashtje thuja personale, e keshim një takim që ke i pari, po më jenë shumë mirë që zoja pranoj për mu taku, e patëm një takim të shkurt, i morëm gjitha shenime, gjitha vrejtjet, shpresoj që për pak dit do t'ju përgjigjemi me ato kërkesa cëllat ajo i parashtrej. A në përshisni edhe përndorjen e drejtoriva, do të ketë edhe drejtorisat në kabinetin të uaj? Gjithë ekipa duhet me reflektu përqindjen demografike cëllën është në këtë pjesë të komunës, kështu që ideja është me pas gjithë përshirje, pa dalime, pa diskriminim, normal me ekspertat të fusha. Takimin e kryva ma heret, po ndoke që e ke puna e por, falim diri shumë, shihemi, takimet e ashëm. Disa mi ma vreme... Sërë që dana. Fala puna drugi put. Falem dhe e shumë.